Përshëndetje, Shpirta në Evolucion nga Tirana. Për të gjithë ju që jeni të interesuar për tibate dhe terapi në grup, do ndodhem këtu sot dita e premte, nesër dita e shtunë dhe e diel, nga ora 11 me orën 4 do jemi në terapi në grupe. Për të gjithë ju që keni një problem të vogël ose të madh, të gjini zgjidhjen tuaj, por vetëm kur të jeni gati, mund të komunikoni në WhatsApp ose në Viber në tek numri 0030 699 321 46 37. Në të njëjtën kohë, për të gjithë ata që nuk kanë mundësi financiare, ditën e henë në orën 4 mbasdite, 16 në orën shqiptare, në ETC-ja do të bëhet një grup terapi për sistemin përfaqësik, për të shikuar për kushtimin tuaj, hierarki në familjen tuaj, sepse ato janë shkaqet që ty nuk të shkon asgjë mbar. Gjithashtu, siç e thash dhe sot në televizion te Vila 24, te Kanila Cela, për të gjithë ju që do merrni pjesë, do mësoni një metodë të re, Access Bar, që do të ndihmojë të largosh dhimbjet tënde, bindjet, frikrat e ndryshme që kanë ardhur nga jeta e mëparshme dhe në këtë jetë. Por si mund të bëhen këto? Këtë terapi mund ta mësosh shumë thjesht fare, do jemi ne aty afër terapistët që e dimë këtë metodë dhe të orientojmë si mund ta bësh dhe ti. Kjo terapi mund të bëhet akoma dhe nga fëmijët. Fëmia t'i japi nenës ose babait të tij. Domethënë, kjo tregon sa e thjeshtë është. Është tamam si një teknikë, si kur të jesh një disk i shkruar ose një kasetë, që është e shkruar dhe ne prishim këngët e para dhe regjistrojmë programe të reja. Ajo që mund të ndodhi është një relax i thellë tek ty dhe një qetësi, dhe asgjë nuk është ndryshe që nga ajo ditë. Dhe siç e thot ai që e krijovi këtë metodë, me 20 seanca, domethënë me 20 terapi të kësaj mënyre, ti do bësh një diçka ndryshe. Mund ta merrni edhe ju, gjithashtu këtë metodë e bëj dhe trajnim për të gjithë ata që duan ta bëjnë në mënyrë profesionale. Për gjithçka tjetër, mund të komunikoni. Jam këtu dhe bëj gjithë këtë rrugë, gjithmonë nga Greqia. Kam lënë familjen time, harxhet e mia për të gjithë ju që më dëgjoni dhe ju që më shkruani ke një ankesa, por jo në mënyra siç mund t'i kuptoni ju. Kjo terapi dhe sistemi përfaqësik, siç kam thënë dhe herë tjetër, është që një tjetër të dëgjosh që është në vendin tënd dhe vetëm dalja e çdo lloj problemi në dritë do të bëj ty që të bëhet zgjidhja dhe vetëm e para. Gjithashtu, sistemi përfaqësik do të ndihmojë në qoftë se dhe një person të bëj terapi dhe 1 milion ta shikojnë, të gjithë të 1 milion pa përjashtim do marrin terapinë e tyre. Si bëhet është në fushën hyjnore, janë gjëra që nuk shpjegohen, por duhet vetëm të përjetosh. Ndaj në qoftë se do dhe ti të përjetosh dhe të shikosh çfarë pikërisht bëhet, mund të komunikosh me mua të them vendodhjen ku mund të më gjeni në Tiranë dhe të merrni pjesë. Për më tepër, çfarë zgjidhje mund të bësh dhe pse gjërat ty të bllokohen? Ka shumë gjëra të ndryshme që ty të bllokohet jeta, nuk të shkojnë gjërat mirë në biznes, në anën financiare, akoma dhe marrëdhëniet me partnerin, me nënën, me babain tënd, sepse ti mund të mos jesh në vendin e duhur, ose i je përkushtuar një familjari, nënës o babait, dhe nuk je në vendin tënd. Çdo të thotë kjo, kur nuk je në vendin tënd, nuk je në hierarkia, sepse në një familje, njëri i pari fare është burri, pastaj është gruaja, pastaj është fëmia e parë, fëmia e dytë dhe të tjerë. Gjithashtu me hierarki mund të vejmë dhe personat që mund të kesh bërë abort, sepse këta për mua janë shumë kryesorë, se
është një blokim i madh. Për të gjitha këto mund t'i shijoni nga afër dhe në qoftë se dëshiron të vish në grup dhe nuk do që të marrin të tjerët, mund të ma thuash, domethënë në shejtësi problemin që ke dhe thjesht të realizohet. Ose kërko takim privat këto ditë që janë nga afër. Në të njëjtën kohë të gjitha llojet e terapive mund t'i bëjmë dhe ndërmjet internetit dhe online. Prandaj, nëse do të ndryshosh jetën tënde, kam çelësat që ti mund të ndryshosh, por vetëm kur jemi gati. Sepse, kam thënë dhe po them, unë nuk jam magjistare, por jam terapiste dhe energji që kemi të gjithë, të lidh me energjinë e shpirtit tënd, me veten tënde dhe thjesht gjërat ndodhin. Prandaj, ju mirëpres për ata që janë gati, unë jam këtu sepse jam në misionin tim për të shpërndarë dritën në mënyrë të ndryshme. Dhe mënyra ka sa të duash, por ti të jesh bërë gati. Ju përshëndes dhe ju mirëpres.